Bukuritë natyrore të rajonit të Lezhës u hollën në Telajo përmes panelit të 28 piktorëve më të mirë nga treva shqiptare. Ata qëndruan në këtë zonë për 5 ditë me radhë dhe punimet e tyre u prezantuan përmes një aktiviteti të veçantë organizuar në Shëngjin. Kjo nisme e cila vjen për të dytin vit rallazi u ndërmor nga piktori lezhian Pashk Përvathi, sipas të cilit Lezhë mbetet një frymëzim për artistët e artit figurativ dhe piktura është mënyra më e mirë për të prezantuar këtë zonë me resurse të jashtëzakonshme. E them me bindjen më të plotë. Kjo koloni është në më të bukur centralizuar në territorin shqiptar. Është një kualitet i piktorëve i mrekullueshëm, sepse natyra dhe koha u bashkuan në një. Pastaj natyra Lezhës, ju e dini që është e bukur. Lagunat, zona historike e qytetit, janë befasuar tek porti i Shëngjinit me peshkareqat e vjetra, të reja, të mëdha, të vogla dhe kanë pikturuar pa fund atje. Lezhë të jep mundësi për të shprehur në maksimum talentin në artin figurativ, thon piktorët, të cilët u bën pjesë e kësaj kolonie. Ne jemi përpjekur në maksimum të japim maksimumin ton, duke u frymëzuar nga natyra e jashtëzakonshme e Shëngjinit edhe e Lezhës. Për mua si pogradesar, sepse un jam një piktor nga Pogradesi, është shumë frymëzuese horizonti ku perëndon dielli mbi det. Është shumë prekse. Po jo vetëm kaq. Jo vetëm ana natyrore, por është edhe ana e natyrës njerëzore, siç është qyteti, laguna, siç është qyteti i ri i Shëngjinit. Gjithmonë frymëzuese, sepse atë e ka fali madhi Zot, ma bukur, ma mrekulli nuk bëhet. Ashtë deti, i herë, ashtë laguna, ashtë mali, ashtë lumi, ajri pastër, të gjitha mrekullinat i ka. Por ne zgjodhëm pranverën. Që do thotë pranvera është fillimi i jetës, një mësimi, dhe më thonë është një mësia, ku ka zëna fillën rilindja e jetës natyrore. Të hera parë për mu dhe është i befasi. Unë nuk jam shumë larkë nga Lezhë, jetoj në Shkodër, por fundjavat nuk ta plotësojnë kur ne vim Lezhë ose vim deri në Shëngjin, nuk ta plotësojnë asë një herë imazhin e Lezhë, e cila përbohet realisht nga një gjerdan perlash. Edhe në këtë moment që po flasë akoma jam me njësit e perëndimit, që është një pamje spektakulare, me thonë drejten, është një fatë për ju që e keni këtë pasqyrë vetes tuaj. Një risi shumë e madhe për Shëngjinin në vetvete dhe padyshim për pjesën e resortit mikpritës që në fakt ka bërë të mundur në këto 5 ditë të kësaj kolonie artistike, duke bërë bashkë artistët më të mirë të pejzazhit, artistët cilët i kanë dhënë një frymë të re pikturës shqiptare, pikërisht nëpërmjet kësaj këtij zhanri kaq të veçantë si kundër është pejzazhi, dhe duke çuar ato gjithmonë më përpara me gjurmën e tyre, me frymën e tyre artistike, dhe pse jo me gjithë këtë ekspozit kaq me vlerë, do të thoja, për sa i përket timbrit pikturës. Në këtë ekspozit u prezentuan 60 piktura të artistëve shqiptar, ku pjesa më e madhe e të cilëve ishin pejzazhe të zonave më të bukura të Lezhës.